Mishlyn Peza apo Bab Mishlymi, siç e thrisnin të gjithë, kishte lindur në 1897 në familjen e shehut të njohur të tarikatit Sadi në Pez, një fshat i madh i rrethinave të Tiranës. Ishte njëri me influencë të madhe, kundërshtar i vendosur i monarkisë, u arrestua dhe u internua disa herë, deri në një moment që i ndryshoi jetën, kur vendosi të vriste Osman Balin. Majorin që ishte komandant i rojeve të Amedzogut, njeri me influencë nga Baldushku, i akuzuar nga gjithë si vrasësi i Ahmet Riza Pashës, komandantit Osman që mbrojti Shkodrën për balë Malazezve deri në 1913. Osman Bali kishte pasur një jetë të ndërlikuar, dhe fillim kishte qenë në urdhrat e Sad Pashës, njeriut më influent në Shqipërinë e Mesme. Pastaj kishte marrë pjesë në përplasjet armatosura në 1920-22, duke ju kundërvuna me Zogut. Pastaj la shoktet i të vjetër dhe u lidhë sërish me Zogun. Ky riktheu gradën majore edhe e mbroi komandant të rojave të veta personale. Gjatë kryengritjes armatosur qershorit 1924, Osman Bali ishte strehuar në pyjet e tij rreth rrotull Baldushkut. Me kthimin e legalitetit, Osman Bali doli sërish në skenë. Historia që do ju rrëfejmë ka edhe një personazh tjetër, më pak të njohur, Shikyri Pezën, vëllain e madh të Mishlyn Pezë, ushtarak dhe dëshmor i luftës dytë botërore. Shikyriu në prill të 1926 i shpëtoi jetën në një atentat në barit italisë Shefqet Korçës. I ish komandantin gjandarmërisë në kryengritjen fanoliste. Shikyriu dëshmoi në gjyq dhe kjo bëri që ai të mos kthehej për 10 vjet në Shqipëri. Mishlimi i mbeti barra e shtëpisë. Armiqësia e parë me sa duket nuk ka qenë vetëm politike. Të dyja familjet njiheshin mirë, madje kishin edhe disa pika takimi krushtie. Vetë baba rrëfen se gjithçka nisi me historinë e një pele të lakmuar. Shikyriu me largimin e austriakëve pat bler një pelë nga një bashkëfshatar i tij. Pagoi 25 napoleon flori, një shumë e majme për kohën. Mirë po, kur Mishlyn Pezës dhe familjes ju sekuestrua pasuria më 1920, pelën e nxorën në ankan. Atëherë me forcë e thirrën në gjyq të zotin e parë të pelës dhe detyruajnë të riblente, po aq sa e kishte shitur. Për këtë historinë e pelës u ngrit një tjetër çështje gjyqësore, sepse ndërkohë zoti i vërtet i pelës ishte kthyer në Pezë. Maratona e pelës me shumë zotër vazhdon gjatë. Këtu ngatrohen edhe kushëri, personazhe tjerë, vendime gjyqësore, edhe e këmbyer me një kale ajo përfundon te Osman Bali. Por në fund fundit, kur në qershor të 1924 fitoi krahu që përkrahnin dy vëllezrit Peza, Pela u rikthye në shtëpi. Osman Bali e pat mbajtur për disa kohë, por ai tashmë ishte në rratin pyet e tij prej Dushku. Dy vëllezrit i kishin marrë Pelën që ai tashmë pretendonte si tij. Kjo për atë kohë nuk ishte një lavgoje. Vëllezrit mësoi se Osman Bali i nxitur edhe politikisht, po ngrinte prita për të vrarë Shikyriu. Për këtë arsye, më 1926, para se të largohej për në Itali, vëllai i madh e porositit voglin që të qëndronte i qetë. Pele e sherrit ndërkohë kishte përfunduar në një fshat të largët Martanesh. Ja çfarë tregon vetë Bab Mishlymi. Unë isha njoftuar me kohë nga Halla Xheja që të ruhesha prej Osman Balit. Ai kishte filluar me u interesu mbi lëvizjet e mia. Kështu që unë ndava mendje i të përgjigjesha pritave ti me pritat e mia. Kështu që e gjithë puna ishte se kush do t'ja kalte i pari njëni tjetrit. Edhe kështu Mishlymi hedh sytë rreth rrotull për gjetur një bashkëpunëtor për vrasjen e Osman Balit. I pari që i shkon ndërmendje ishte një Ismail që strehohej në Pezë për punë hasmërie. Ismaili ishte burr i pashëm, rrëfen baba, trup madh, me mustaqe të mëdha e zeza që i përdridh te lan. Unë ja kallëzova Ismailit fije për pe gjitha krimet që ishte ba Osmani dhe ndjekjet që po bante kundër Shikyriu dhe kundër meje. Ismaili pranoi me njëherë. Një javë tërë të gushtit 1926, Mishlymi dhe Ismaili vigjiluan në kodrat e Arbanës në pritje të Osman Balit, por ai nuk po dukej. Pastaj nisi shiu i vjeshtës. Ditën e 11 filloi me rashi. U futëm në rrugën e Elbasanit dhe po ecnim rraz pallatit Zogut, un para Ismailit mbrapa. Por ti ndjova zanin e Ismailit. Këtu nuk e çet ditën e jo më natën. Bo thash me vete, çka ky hajvan që bërtet? E çet çleni lafet i fola nanza, e zgjidhim poshtë këtë punë. Te kur e lanës lalova këmbët dhe e kapa Ismailin për supesh. Mor Ismail, pse nuk thue se u lodha, por bërtet në mes gjandarve. Kohë e keqje bre,
u nuk i fola më as një la, Ismaili nuk ishte për atë punë. Dhe bab Mishlimi zgjodhi një tjetër njeri për të bërë vrasjen. Ishte Lomleka, që tironësit e vjetra njohin me emrin Lom. Ky ishte një fshatar i varfër nga një lagje e ndroqit. Kishte mbetur jetim nga jati që i vogël. Fati e kishte dashur që të vriste një bashkëfshatar, që kishte guzuar të ngrim të dorën mbi tëme. Në 1922, kishte gjendënuar me 10 vjet burg për pjesëmarrjen kryengritje. Më pas ishte arratisur dhe jeton të pyjeve. Pikërisht me Lomlekën e zvëndsoj baba Ismaili një zban të pratë punë. Një shoku im, Hazis Hakrama, rëfen vetë Mishlymi, e kishte lamin qënë të ezeje. Unë ju lutë Hazizit ma gjente kushëririn e vetë dhe a i masolin e shtëpi. Lomleka kishte trup mesatar, por të lidhur mirë, sy të zinjë të mëdhenjë shbiruet. Një ditë fillim shtatori, dy atentatorët, Mishlim Peza dhe Lomleka, pasi kishin vëzhguar disa ditë në parë lëvizjet e Osman Balit, u shtruan në Breklanës duke ngra në buk, djathe u li, dhe duke e kthyer nga një gotë traki. Në terror, teksa një plak pondiste ndërquesit publik, duket siluet e Osman Balit, i shokiruar nga një ordinancë, që mbante një tavë me mish të pjekur. Tentativën e parë për të shkrep për djetë që në bën Mishlim Peza, ndërsa Osman Bali ka kohë që të nxjerr pistoletin e tij edhe të bëhet gati për mbrojtje. Mishlimi shtang, por një plumb i gjelluar nga Lomleka i afërmon kyçin majorit. Fytyra Osman Bali u ngërdhesh nga dhimbja dhe tmerri vdekjes. Ai ngriti dorën me mbrojtje me dëshpërim. Lami gjuajti për zhdytje për shtreti. Unë arrita të ndroj fishekun gojnë e patlakes. E gjithë kjo punë sekondash. Plumbat e 4-5 ishtin bashkë. Trupi rand i shtrim poshtë nesh, tunte kambët dhe të rriste në kupë të qiellit. A, Osman Bali edhe shpirtin para syve tanë, ndërsa ordinancët i e mbathi kambëve bashkë me tavën e mishit. Para të vrapë që bëri, ordinanca u arrestua si pjesëmarrës në vrasje, edhe kure vërteta dolin shesh i hangri afro 2 vjet burë. Dy atentatorë të fshehën për disa kone i lagje të Saukut. Vetëm disa ditë më vonë, shtëpisë vëllezërve Peza ju vu flaka, nga forcat e gjendarmërisë, gratë mbetura në shtëpi u burgosë, ndërsa e gjithë pasuria u konfisku. Që nga kjo kohë, Mishlim Peza qëndroi në rrati për 4 vjet me radhë. Më 1930, kaloi kufirin Jugoslav kur kërkoi shtrëhim politik. Jetoi deri në 1939 në rresht të Maqedonisë së sotshme, prej nga u kthye pas pushtimit italian të Shqipërisë. Kështu shkruan autori Aziz Gjergji në publikimin e bërë të Shqipëria.com. Pikërisht për Mishlim Pezën, i cili ishte komandant i qetës njohur Partizanet Pezës. Mishlimi vdi qetësisht në pleqëri të thellë, më 1984. I vllai, Shqyriu, ara dëshmor gjatë luftës. Lomleka, që u nda nga grupi i Mishlimit pa kohë para se ata të largoheshin për Jugosllavi, u vra për shkaqe banale në një fshat mes Tiranës së Durrësit. Për fatin e pelës së lakmuar, askush nuk ka dëshmuar deri tani. Faleminderit.